Dhe ka shumë shqiptarë politikë. Një ftesë, për shembull, nga forcat politike? Kur thash pak më parë që Shqipëria shqiptare nuk duhet të ketë frikë nga ndonjë dyshim thelbësor nga bota imigrantëve shqiptarë, sepse kjo frikë do mbrohet nga një ligj elektoral që do lejojë një numër shumë të limituar për fejsuzve të diasporës në parlamentin shqiptar. Kështu që në radhë parë ne kërkojmë të bëjmë një hapër para, të tregojmë gjitha vendeve vetes tonë, gjithë vendeve që na rrethojnë, edhe që duam të arrijmë atë familje e madhe evropiane që ne tim të respektojmë të drejtat themelore siç është ajo e votës. Është një drejtë okay. Përket personit, dhe është një drejtë përket çdo shqiptari. Nuk ju përgjigjej pyetjes time, po përket jo, po dal, përket anës teknike të shifrave, të numrave, jam i sigurt që qeveria aktuale, politika aktuale do ta limitojë sa më shumë numrin. Ne do pranojmë çdo lloj numri, mjafton që të hapet drita jeshile për të lejuar këtë të drejtë. Okej, okay? Të gjitha dëshira që ka një shqiptar për të votuar, po më thoshin disa të rinj që janë këtu, po dhe jo shumë të rinj, që unë s'ka votuar të asë në Shqipëri atë su, sa bukur do ishte të votoja. Janë të gjitha komunitetet rumene, Senegali, që votojnë për mbretin e tyre aty ku ka mbretëri, apo qeverit atyre ku ka qeveri dhe republikë parlamentare. Do ishte një gjë shumë e bukur për çdo person. Do ishte, do të kishte përfaqësuar diasporën për shkakun parlament, do ishte kthyer. Kjo është pyetje shumë direkte. Unë jam çike tupsu me këto pyetje, pse jo? Pse jo? Mendon që do jetë barabart vota edhe nëse marrveshjes mes Italisë dhe Shqipërisë për të zhvendosur një pjesë e emigrantëve në zona kampi në Shqipëri të Veriut. Mendojnë që do të ishte barabartë nëse me një pjesë të madhe të emigrantëve afrikanë që edhe mund të aplikojnë për të marrë pasaportën shqiptare mbas një kohe caktuar, pra të integrohen këtu edhe të kemi një numër emigrantësh të cilët nesër pas nesër të kenë të drejtën e votës dhe ata mundet të rrezojnë një pushtet caktuar. Ndoshta ne mund të kemi në të ardhmen në zonën lokale pranë në bashkinë e Lezhës, ndoshta për shembull mund të ketë edhe një kryetar bashkie afro-afrikano-shqiptar. Nuk duhet i trëmemi, duhet jemi gati edhe për këtë. Në qoftë se dëshirojmë një demokraci, një globalizim, një gjithë përfshirje, se jo, në qoftë se ata jetojnë atë vend, ndjen pjesë e atij vendi, dinë se këndojnë edhe këngë shqipe, siç kam parë sa afrikanë që këndojnë edhe këngë shqipe, se jo, votojnë të kandidojnë. Se kur të arrim një melting pot perfect, atëherë them që do arrim ato standarde që ka rritur vendet ku e kanë inkluzioni kanë ndërtuar demokracisë, siç është vendet anglosaksone, Amerika, Angli e më tej. Kështu që nuk duhet të them kësaj okay. Ide, domethënë ne shqiptarët akoma jemi të po jemi çik larg te realiteti, avokat. Jo si dihet asnjëherë pse larg. Se morë kur e afrova, si mund të afrohet kaq shumë.